Përshëndetje, mirë se vini në Flasim Hapur në Durrës Lajm. Ky është një episod ekskluziv, sepse data 21 qëshorë është saktuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit si datë procesi zgjedhor në të gjithë universitetet e vendit. Ne ndodhemi në ambientet e Universitetit të Durrësit, i cili mban një emër të madh, Aleksandër Mesiu. Janë 4 kandidatë të cilët kanë shpallur garën për rektor të këtij universiteti dhe gjithë secili prej tyre do të jetë në Flasim Hapur për të diskutuar hapur, për të folur hapur dhe për të shpalosur hapur platformën e tyre. I ftuar i parë sot në Flasim Hapur është profesor doktor Andon Kumen. Faleminderit profesor. Faleminderit ju e bledi për ftesën. Është kënaqësi t'ju kemi në Flasim Hapur dhe siç e thot edhe titulli i emisionit, ne do flasim hapur. Absolutisht po. Profesor, unë sot nuk do jem në rangun e kolegut tuaj akademik, po do jem zëri i 310 pedagogëve të UAMD-s, i rreth 18.000 studentëve të AMD-s, i administratës të UAMD-s dhe gjithashtu, por më rëndësishmja, duhet ta përmend, i qytetarëve të Durrësit. Sepse UAMD është një institucion i arsimit lartë i Durrësit, pavarësisht se ka impakt më të gjerë rajonal, kombëtar edhe ndërkombëtar. Faleminderit profesor, dua tanis me ju të bëni një prezantim për veten tuaj, për arritjet tuaja akademike dhe profesionale. Po, Bledi, unë prej më shumë se sa 10 vitesh jam staf akademik Universitetit Aleksandër Mesiu të Durrësit. Mbaj pozicionin e dekanit të Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike për 8 vitesh dhe po ashtu edhe të senatorit të këtij universiteti. Studimet e mia i kam përfunduar në Itali. E më pas në fushën e drejtësisë, e më pas jam profilizuar themi në të drejtën publike, por me fokus të veçantë në të drejtën zgjedhore. Përgjatë karrierës time akademike, un kam publikuar mbi 40 artikuj shkencor në revista kombëtare dhe ndërkombëtare, kam marrë pjesë në mbi 35 konferenca shkencore ndërkombëtare, jam autor i 4 librave, 3 në formën monografike për çështjet zgjedhore në Shqipëri dhe të një teksti bazë mësimor për studentët kryesisht të fakulteteve të drejtësisë mbi të drejtën zgjedhore. Gjithashtu jam edhe drejtues i Institutit të Zgjedhjeve, një organizatë kjo jo qeveritare që funksionon në fushën e të drejtave të njerëzit me fokus problemet zgjedhore në Shqipëri. Profesor, ju kemi ndjekur si ekspert i legjislacionit zgjedhor, siç edhe ju sapo e përmendët. Kam një pyetje, më falni, po një qytetar më të pyesi. Ju jeni ekspert në një fushë tjetër rëndësishme edhe për vendin. Pra, legjislacioni zgjedhor tashmë diskutohet edhe për votën e migrantëve e tjerë e tjerë. Përse nuk investoheni aty, ju jeni ekspert shumë i mirë në politikë, në legislacion, përse vendoset, dhe kështu rrjedhimisht vi tek pyetja e dytë, përse vendoset të kandidoni për rektor të UAMD-s? I gjithë formimi im akademik, që në vitet e para të fakultetit të drejtësisë që kam ndjekur në Itali, unë kam pasur vokacion të jem pedagog në universitet. Dhe ky është qëllimi im kryesor, është të jem pedagog deri në përfundim të karrierës time akademike. Pastaj kontributet që ne si pedagog duhet të japim për zhvillimin e shoqërisë civile, për zhvillimin e Shqipërisë në tërësi, janë një pjesë e pandar e punës së stafit akademik. Dhe për këtë arsye unë përveç punës time si pedagog në Universitetin e Durrësit angazhohem fuqishëm edhe në aspektet sociale të vendit tonë. Unë kam vendosur të kandidoj për rektor të universitetit tonë pas një eksperiencë 8 vjeçare si dekan i Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike dhe gjatë këtyre 8 viteve ne jemi përballur me sfida dhe kemi pasur suksese të qëndrueshme. Këto suksese unë dua t'i transportoj në suksese të mëdha për të gjithë UAMD-n. Ka qenë vendimarrja ime, por ka qenë edhe një shtys e kolegëve të mi që pas disa rektorëve që vinë nga fakultete të tjera të Universitetit Aleksandër Mesiu të Durrësit, ne kemi pas rektor nga Fakulteti i Biznesit, nga Fakulteti i Edukimit, tashmë ndoshta ka ardhur momenti që dhe Fakulteti i Shkencave Politike e Juridike, si një nga fakultetet e rëndësishme të Universitetit të Durrësit, të ketë kandidatin e vet dhe rektorin e ardhshëm të universitetit tonë. Profesor, cilat janë pikat tuaja më të forta
që ju avantazhojnë ndaj kandidatëve të tjerë? Formimi im i huaj. Dhe është interesante, gjatë formimit tim si student, leitmotivi i universitetit ka qenë ndërkombëtarizimi. Flasim për para shumë vitesh. Ndërkohë, sot prioritet kryesor i qeverisë shqiptare është ndërkombëtarizimi. Dhe Fakulteti Shkencave Politike Juridike në drejtimin tim në këto 4 vitet e fundit është treguar që është lider jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Ballkan në kuadër të ndërkombëtarizimit. Ne i ofrojmë studentëve tanë sot 5 diploma dy fishe me universitete nga më prestigjioze në Shqipëri, në të treja ciklet e studimit dhe të ndarë në të treja departamentet që përbëjnë Fakultetin e Shkencave Politike Juridike. Profesor, ju jeni kandidati më i ri në mosh. Unë jam kandidati më i ri në mosh, por... Falë, është avantaj dikush mund pyesi në qytetarë dursat, pa junior. Ky është kandidati i ri, ndoshta nuk ka përvojën krahasuar me vitet e kandidatëve të tjerë, por gjithashtu rinia ka energji e tjerë e tjerë. Si e shikoni ju? Shikoni si avantaj apo disavantaj? Unë e konsideroj totalisht avantaj. Universiteti i Durrësit është një universitet i ri. Shumica e pedagogëve të Universitetit të Durrësit janë pedagog të rinë në mosh, i përkasin të njëjtës gjeneratë që jam dhe unë. Nëse bëni një sondazh dhe shikoni kandidatët nëpër fakultetet e Universitetit të Durrësit për dekan apo për drejtues të njësive kryesore dhe shikoni moshën e tyre. Mosha e tyre është e gjeneratës time. Janë nga 35 deri në 44-45 vjeç. Dhe bashkëpunimi me ta, duke qenë të një gjenerate, është absolutisht vetëm një faktor pozitiv në garancinë që në 4 vitet e ardhshme do të ketë gjithmonë bashkëpunim midis drejtuesve të zgjedhur të institucionit tonë. Profesor, data zgjedhore është 21 qershor dhe rektori i ardhshëm universitetit vjen në detyrë me fillimin e semestrit të ri akademik, pra në tetor. Nga qershori deri në tetor është që quhet muaj i mjaltit, honeymoon që e kemi huazuar nga amerikanët kryesisht. Dhe pastaj nis puna. Pas 100 ditëve pushim, reflektim, shlodhje nga fushata etj etj. Çfarë do bëni ju në 100 ditët e para? Cilat janë çështjet, problematikat, pikat që ju do ndërmerni, të cilat janë më imediate, pra për semestrin e parë të vitit akademik 2024-2025? Atëherë, unë vlerësoj që e para nuk ka kohë për muaj mjalti. Puna fillon direkt në 22 qershor. Unë jam i bindur që ne duhet fokusohemi në disa pika kryesore, disa çështje kryesore. Dhe e para për mua është ne duhet të menaxhojmë dhe të ideojmë një platformë për bashkëpunimin mes fushave teorike dhe atyre praktike. Dhe ta bëjmë këtë në kooperim të vazhdueshëm me stakeholders-at e tjerë, si që janë institucionet publike dhe institucionet private. Dhe këtë dhe da bim me qëllim për shtatjet e kurikulave tona me kërkesat e tregut të punës. Po ashtu, ne duhet që në fillim të mandatit ton të përgatisim dhe të evidentojmë prioritetet e kërkimit shkencor për financim, përsa i përket kërkimeve, projekteve të zbatuar, pra kërkimit shkencor të zbatuar dhe të aplikuar, si dhe ndërkombëtarizimit. Do duhet që të fillojmë punën dhe të lëbëjmë fuqishëm për marrjen e të drejtës për licencimin për programet e ndryshme që kemi, si që janë guidaturistike, psikologjia, sociologjia dhe sidomos programet dy vjeçare të Fakultetit Studimeve Profesionale. Dhe po ashtu, një nga gjërat e domosdoshme që duhet të mendojmë dhe të implementojmë, është që të krijojmë një bazë ligjore përsa i përket dhënjes së përvitshme të një fondi buxhetor nga Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës, që të jetë në përdorim të qeverisjes studentore. Profesor, për shumë kënd, mendohet që rektori një universiteti merret vetëm me aspektin akademik të punëve të brendshme të universitetit. Por në fakt, jam i sigurt që edhe ju e dini, rektori i universitetit është një ndërmjetës për te universitetit. Është një faktor i rëndësishëm që bën bashk UAMD-n me institucionet publike, me institucionet e pushtetit vendor, qendror, sektorin e biznesit privat, edhe shumë aktorë dhe faktorë të tjerë. Si shikoni ju këtë pozicion në të ardhmen? Pozicioni i rektorit të universitetit
është absolutisht pozicioni i personit që do të të përcjellë frymën e stafit akademik dhe do të mbrojë interesat e universitetit në çdo nivel dhe në çdo qark të mundur. Përvoja ime në drejtimin e Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridike, po jo vetëm kaq, përvoja ime edhe si drejtues i një organizate jo qeveritare që merret me çështje të zhvillimit social të Shqipërisë, por edhe angazhimi im si vëzhgues i akredituar i OSB Odirit, ku ka marrë pjesë në shumë zgjedhje në vende problematike të botës, më ka bërë që të jem në kontakt vazhdueshëm si me eksponent të qeverisjes lokale, si me eksponent të qeverisjes qendrore. Po ashtu edhe me stakeholders të tjerë, siç janë institucionet ndërkombëtare apo organizatat private në Shqipëri. Gjatë gjithë kësaj kohe, un kam arritur të tregoj që kam krijuar një frymë bashkëpunimi shumë të fortë me këto individ dhe me këto organizata dhe ka qenë i suksesshëm në ndërmarrjet e mia. Të njëjtën gjë do të bëj edhe nëse un marr besimin e kolegëve tan dhe të studentëve tan për të drejtuar Universitetin e Durrësit. Do të jem zëri i tyre i fortë, do të mbroj interesat e tyre dhe do të arri që të bëj sukses në 4 vitet e ardhshme për universitetin tonë. Profesor, vim tek pyetja më kryesore. Tek ata për cilët ju dhe unë kemi investuar jetën tonë për t'i edukuar që janë studentët. Profesor, unë kam një pyetje te e të thjesht për ju. Cili është vizioni ytë? Cili është mesazhi? Cilat janë gjërat? Cilat janë pikat që ju do bëni për studentët tanë, sepse universiteti nuk është tavolina, nuk është karike, nuk është mure, nuk është thjesht një emër. Universitetin e bëjnë studentët, ata janë jeta e universitetit. Dhe UAMD ka rreth 18.000 student. Dhe duke menduar familjet e tyre gjithashtu, impakti në jetën e tyre shumë i madh, jeta studentore për ta shumë e rëndësishme. Cili është vizioni juaj, profesor? Tërë jetën e vizion, po kjo është mision. Në 8 vite që kam drejtuar Fakultetin e Shkencave Politike Juridike, qytet, studenti ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Dhe po të shikoni, është Fakulteti i Shkencave Politike Juridike që ka hapur klubet studentore, është fakulteti që bën debate me studentët, është fakulteti që ka hapur klinikën e ligjit, ku angazhohen të paktën 16 student në vit. Ajo që ka unë i premtoj studentëve, është do t'i mbështes ata fuqinisht për të gjallëruar jetën studentore tek ne, për t'i lidhur ata me stakeholdersat e tjerë për praktikat mësimore, për t'i mundësuar fonde qeverisjes studentore i cila të zhvilloj aktivitete. Gjatë 8 viteve në Fakultetin e Shkencave Politike Juridike ka pasur të paktën një herë në javë një aktivitet ekstrakurrikular. Do të kemi për herë aktivitete ekstrakurrikulare dhe do të ngjisim tek studenti përgjegjësinë sociale. Një student aktiv sot është një qytetar kërkues dhe i përgjegjshëm nesër. Profesor, unë kisha një pyetje tjetër, sigurisht, por dua të vazhdoj pak me ndimin tuaj në lidhje me studentët dhe uroj të jemi në një mendje për këtë. Shkruaj përshtypje nga gjithë vitet tona përvojë me studentët dhe me universitetet. Është krijuar një mentalitet i tillë jo për UAMD, në gjithë vendin, se dua të dalë kështu dhe tek pyetja e radhës. Është krijuar një mentalitet që ne përgatisim student për profesion, për tregun e punës. Ndërkohë që universitet vjen nga universitas, do thotë plotësi, do thotë gjithësi. Ne duhet të formojmë, ne duhet të nxjerrim qytetar të mirë dhe të plot, duhet të nxjerrim njerëz të cilët do kenë ndikim nesër me zgjedhjen e tyre në profesionet e tyre. Pra, terrorizojnë studentët nga lënd, provim, ndërkohë shteti është shumë më shumë se sa kaq, është plotësi. Dhe në lidhje me këtë, është vënë re vitet e fundit sidomos me zhvillimet të shpejta në botë, është krijuar një hendek midis çështjeve teorike që mësohen në auditor dhe kur studentët tan dalin në jetë dhe në punë, çedojnë sepse mësohen teorikisht, por nuk janë aftë praktikisht, nuk janë përgatitur. Kur më pyetët çfarë do të bëni mbas si të bëni muajin e mjaltit, dhe unë ju thashë unë nuk do të bëj muajin e mjaltit.
prioriteti kryesor ishte krijimi platforme për bashkëpunimin mes fushave teorike të njësive kryesore me grupet e interesit publik dhe privat me qëllim reformimin e kurrikulave tona në funksion të kërkesave të tregut të punës. Kjo është gjëja e parë që unë do të bëj nëse fitoj besimin dhe marr mandatin e rektorit të Universitetit të Durrësit. Përveç kësaj, ju thash, do të nxisim jetën studentore. Jeta studentore duhet të zhvillohet në Universitetin e Durrësit me 18.000 student në Durrës, duhet të vloj. Këtu duhet të vlojnë studentët, duhet të vlojnë aktivitetet. Jo vetëm aktivitetet që i përgatisim ne për ta, si aktivitete ekstrakurrikulare që absolutisht do të vazhdojnë, por dhe aktivitetet që i mendojnë ata dhe i zhvillojnë ata. Dhe në funksion të kësaj ishte edhe premtimi që unë ju dhash, që do të bëj të çdo gjë që të krijohet një fond buxhetor nga UAMD-ja në funksion të qeverisjes studentore. Që studentët të ndjehen student. Absolutisht. Që vitet e tyre studentore të jenë vitet më të bukura dhe më të paharruara. Por ndërkohë, profesor, UAMD është në Durrës. Durrës është qyteti i dytë në vend. Ka portin më kryesor në vend, njihet për turizëm, histori, trashëgimi kulturore etj. Etj. 18 vite UAMD kanë qenë një risi për Durrësit, ka qenë tehet i rëndësishëm. Tani është momenti që Durrësi duhet ta ndjejë që është qytet universitar. Pra është një qytet, tani mos përmendim Oxford, Cambridge etj. Etj. Se janë 1000 vjeçar, por po themi Durrësi ka nevojë ta ndjejë që është qytet universitar me jetë studentore. Atëherë, Universiteti i Durrësit është universitet i ri. Megjithatë, ka kaluar disa faza të veta zhvillimi. Në fillim fare ishte çështja e rekrutimit të stafit akademik. Pra ne kishim probleme për gjetur stafin akademik dhe i arritëm me sukses që të gjenim staf të kualifikuar. Pas kësaj ishte çështja se ku do të qëndrojmë. Dhe ne arritëm që të gjenim një pozicion shumë të mirë në KNET për të krijuar kampusin universitar. Dhe pas kësaj kishim numrin e studentëve dhe me numrin e studentëve kemi qenë të suksesshëm. Tani është momenti që këta studentë të kenë kampusin e tyre. Kampusi universitar, sot që flasim, është kampusi pedagogëve, por jo i studentëve. Aty nuk ka godina ku të qëndrojnë studentët, dhe nuk ka facilitete... Profesor, dhe njerë, kampusi universitar është kampus për akademikët dhe jo studentët. Është sot kampus për akademikët dhe jo studentët. Kampus universitar, pa godina për studentët, si do kthehet edhe për studentët? Atëherë, po jo them unë. Në takimet që kemi pasur edhe me ministrin, me ministrën e arsimit dhe sportit që ka qenë mbështetësia jonë gjatë gjithë këtyre proceseve, dhe ajo ka premtuar që do të bëjë çmos që në kampusin ton të ndërtohen godina fjetore, konvikte për studentët tan dhe të kenë akses dhe në facilitete të tjera. Kryetarja e bashkisë në takimin e fundit që kemi pasur premtoi kartën studentore dhe unë jam i bindur që karta studentore shumë shpejt do të bëhet realitet. Në këtë mënyrë ne japim jetë zonës së kampusit studentor dhe kontribuojmë për Durrësin. Durrësi në fakt e ndjen që është qytet universitar. Pse e ndjen? Po të shikojmë qytetet e tjera të Shqipërisë, ato vuajnë nga mplakja. Ndërkohë Durrësi vlon nga rinia. Profesor, do vitë nga jo pikë, të lutëm i ti lëmë qytetet e tjera të Shqipërisë, për Durrësin, sepse e meriton. Absolutisht. Durrësi meriton të jetë, të gjallëroj me jetë universitare. Dhe më falni që ndërpreva, por kalëm tik pika tjetër. Nëse kemi student, ka jetë, por nëse nuk kemi staf akademik, nuk kemi universitet. Tërë, ju lutëm profesor, qartë, saktë, është koha juaj për vlerën, për asetin e UAMD-s, që është stafi akademik, që janë 310 profesor, lektor, pedagog, etj. Etj. Po, shikon, të gjitha rritjet që janë bërë në Universitetin e Durrësit nuk janë vogla, janë shumë të mëdha. Dhe kjo nuk ka ardhur si rezultat i një individit vetëm. Ka ardhur si rezultat i bashkëpunimit midis stafit akademik, drejtuesve dhe administratës së Durrësit. Ne kemi një staf të mrekullueshëm, të ri, energjik, që ka vullnetin të punojë, të përkushtohet institucionit ku punon. Dhe mbi të gjitha vizionar. Po të marrim shembullin e fakultetit ton, 5 diploma dy fishe të bëra në një kohë rekord. Nuk do të ishin kursësi të mundura me sepse do doja unë, apo do donte rektori universitetit, apo do të donte një individ tjetër. Ka qenë puna e gjithë stafit së bashku që ka arritur të realizoj të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për
të hapur këto programe studimi, për t'i zhvilluar këto programe studimi e për t'i pasur të suksesshëm këto programe studimi. Dhe unë jam i bindur që Universiteti i Durrësit tashmë është i plotësuar me stafin akademik. Ka një staf akademik të ri, i cili po zhvillohet, që jep garanci Universitetit të Durrësit edhe për vitet në vazhdim. Profesor, pedagogu është një qenie akademike. Kërkon hapësirën të shkëlqejë, me profesionalizmin, me kërkimet, etj. Etj. Duke marrë në konsiderat që gara akademike tashmë ka kaluar për masën ndërkombëtare, kemi studiues India, Kina, etj. Nga gjitha anët e botës. Pra, një qenie akademike e cila kërkon hapësirë të shkëlqejë. Si do ju a krijoni ju këtë hapësirë? Unë gjykoj se stafi akademik ka nevojë për mbështetje. Mbështetje të strukturave. Në kuadër të ndërkombëtarizimit ne nuk ofrojmë vetëm, diplomat dy fishe. Ne do ofrojmë bashkëpunim me institucionet partnere të huaja. E në këtë kuadër ne do të mbështesim stafin akademik të ndërveprojë me kolegët e tyre të huaj. Do ta mbështesim stafin akademik për në mënyrë financiare për sa i përket publikimeve shkencore, pjesëmarrjeve shkencore. Në aktivitet, pjesëmarrje në aktivitete shkencore. Kjo është ajo që ka nevojë sot stafi akademik tek ne. Lirinë akademike, mbështetjen për sa i përket zhvillimit profesional të tij, jo vetëm në Shqipëri, por edhe tutje. Dhe më mirë se sa bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar, kjo nuk mund të realizohet. Duke krijuar për shembull konferenca ndërkombëtare të përbashkëta, është një pikë fort ne i mbështesim. Ne deri më sot kemi arritur në fakultetin ton të zhvillojmë konferenca ndërkombëtare me partnerët me këta universitete që kemi diploma dy fishe. Diploma dy fishe duhet shtrihen dhe të përbashkëta duhet shtrihen në të gjithë Universitetin e Durrësit. Pse jo? Më fani, diploma dy fishe janë në dy gjuhë, janë të lutem për një shikues, diplomat... për një familjar të thjeshtë, i cili pse duhet tërhiqet nga kjo dhe ta quaj si arritje. Më fal, për këtë është minimale nga ana juaj, por pak për shpjegim sepse keni edhe rekrutimet në shtator patjetër. Do ju marr 2 minuta kohë për këtë sepse është çështje shumë e rëndësishme. Ç'është një diplomë dy fishë? Le të marrim një shembull. Ne kemi master shkencor në të drejtë evropiane të krahasuar, i cili zhvillohet në Universitetin e La Sapienzës dhe Universitetin e Durrësit. Zhvillohet edhe në 7 shtete të tjera në po të njëjtën formë dhe në po të njëjtat modalitete që zhvillohet tek ne. Ne ofrojmë këtë master shkencor pranë fakultetit ton në 3 gjuhët huaja: shqip, anglisht, italisht sipas kërkesës së studentëve. Studentët tan, studentët që regjistrohen në Universitetin e Durrësit, bëjnë vitin e parë të këtij masteri tek ne. Bëjnë semestrin e parë të vitit të dytë të këtij masteri pranë Universitetit La Sapienza në Itali dhe pastaj zhvillojnë praktikën dhe temën e diplomës në Shqipëri. Ky master shkencor do duhet që të shkoni dhe të shikoni se çfarë tarifa ka në botë. Ndërkohë, në Universitetin e Durrësit ka tarifën standarde të çdo masteri shkencor. Dhe në fund të këtij masteri, studenti pajiset me dy diploma, me diplomë nga Universiteti i Durrësit për masterin shkencor e drejtë evropiane dhe e krahasuar dhe diplomë nga Universiteti La Sapienza në Itali për master shkencor diritto europeo e comparato. Pra, është një arritje e madhe. Unë që kam studiuar vetë në Itali, e di se me çfarë sfida përballet studenti shqiptar në një vend të huaj. E di se cilat janë kostot, e di se cilat janë sakrificat e familjeve shqiptare për të mbajtur fëmijët e tyre në studime jashtë shtetit. Nëpërmjet diplomave dy fishe dhe të përbashkëta, kjo kosto reduktohet masivisht dhe i ofrohet mundësia që pothuajse 3/4 e studimit ta zhvilloj pranë nesh dhe vetëm 1/3 e tij ta zhvilloj në institucionin partner me të cilët ne zhvillojmë këtë marrëdhënie dhe këtë diplomë dy fishe. Nga ana tjetër, studentët e Universitetit La Sapienza kanë po të njëjtat kritere, po të njëjtat standarde për të zhvilluar dhe tek ne ata diplomën e tyre të dy fishë. Jo vetëm të La Sapienzës, po të 7 universiteteve në botë që e kanë këtë master, le të themi diplomë dy fishe, sepse i kemi të njëjtat modalitete me të njëjtën kurrikul, është totalisht i njëjtë. Profesor, faleminderit. Me datë 21 qershor voton stafi akademik, voton dhe studentët, por jo stafi administrativ dhe mbështetës. Megjithatë, rektori i arshëm të jetë edhe rektori i tyre. Çfarë vizioni keni ju, çfarë mbështetje do jepni ju stafit administrativ të UAMD-s?
Stafi administrativ është i konceptuar si një staf në mbështetje të proceseve që zhvillohen UAD. E këto procese përgjithsisht janë të përqendruara në njësitë bazë, në njësitë kryesore. Ajo çka do të bëja unë që në fillim të mandatit 4 vjeçar do të ishte decentralizimi i stafit administrativ. Ne kemi për shembull dek mësimore, kemi për shembull zyren e projekteve të marrëdhënieve më jashtë, kemi zyren e alumnit. Decentralizimi tyre do të thotë që çdo fakultet të ketë një person koordinator përgjegjës për këto çështje vetëm për njësin kryesore ku ai do të atashohet. Dhe performanca e këtij personi do të vlerësohet nga drejtuesit e asaj njësie kryesore. Ndërkohë, për zhvillimin e stafit administrativ, ne kemi menduar që të zhvillojmë trajnime të vazhdueshme dhe këto trajnime të vazhdueshme ne nuk kemi nevojë që t'i marrim nga jashtë. Ne kemi ekspertizën tonë të plot për të trajnuar stafin ton administrativ se si ta kryej sa më mirë detyrën e vet. Profesor, një nga prioritetet e qeverisë shqiptare është ndërkombëtarizimi, i cili ju e përmendët, por dhe përqendrimi tek puna shkencore, kërkimi shkencor. Ju i përmendët, por nëse keni diçka tjetër për të shtuar, kjo është hapësira në momenti edhe për t'i përsëritur, nuk ka asnjë problem, por këto janë dy pika të rëndësishme dhe për institucionet e arsimit lartë në gjithë vendin. Ju thash më përpara që universiteti ka kaluar disa stade zhvillimi. Në fillim u hap problematika me gjetjen e stafit, pastaj problematika me rekrutimin e studentëve, problematika me ku do ndodhemi, dhe të gjitha këto janë zhvilluar me sukses. Ajo çka un kam në vizionin tim për Universitetin e Durrësit se ç'do të jetë gjëja kryesore e 4 vjeçarit të ardhshëm është zhvillimi i Universitetit të Durrësit si një universitet të ndërkombëtarizuar dhe si një universitet që ka bazë të tij të fortë kërkimi shkencor dhe kthehet në një qendër kërkimore jo vetëm kombëtare, por rajonale. Si zhvillohet kjo? Do marrim eksperiencën e fakultetit tonë, sepse është fakulteti më i suksesshëm në rajon për sa i përket ndërkombëtarizimit. Në rajonin e Ballkanit Perëndimor, nëse gjeni një fakultet tjetër në këtë rajon që ka më shumë se 5 diploma dy fishe, unë ju sfidoj. Okay. Në Shqipëri jo. Okay. Okay. Profesor, e kemi të thjesht, komunikojmë, vim absolutisht, sërish. Absolutisht. Është një arritje shumë e madhe, ajo që ka ndodhur dhe që ka arritur të realizoj stafi i fakultetit tonë. Nuk jam pak, realisht, është një punë shumë e madhe të bësh 5 diploma, dy fishe dhe jo me universitete prestigjioze, flasim për Universitetin e La Sapiencës, flasim për Universitetin e Gjenovës, flasim për Universitetin Koda Zur të Nicës, flasim për Universitetin Tor Vergata në Romë. Ne kemi krijuar bazat me këto universitete, sepse këto diploma dy fishe nuk janë marrëveshje që bëhen midis fakulteteve, por vinë si rezultat i marrëveshjeve që bëhet në rang institucioni. Pra derën ne e kemi hapur. Të gjitha këto universitete janë universitete generaliste, siç është Universiteti i Durrësit, dhe i kanë programe të ngjashme me Universitetin e Durrësit. Mjafton që ne të vazhdojmë punën e mirë që kemi me këto universitete për të përhapur ndërkombëtarizimin në çdo njësi bazë të universitetit tonë. Për sa i përket projekteve, ju nuk e dini se keni informacion për këtë, por Fakulteti i Shkencave Politike dhe Juridike në këto 4 vite të fundit ka qenë jashtëzakonisht i suksesshëm në përfitimin e projekteve. Edhe Universiteti i Durrësit ka pas rezultate shumë të larta në përfitimin e projekteve. Këtë eksperiencë duhet ta vazhdojmë. Ne jemi sot pjesë e një aleance europiane të universiteteve europiane shumë prestigjioze, që është Star Alliance. Ne kemi sot projekte të shumta në çdo fakultet. Fakulteti i Teknologjisë së Informacionit është një nga fakultetet shumë suksesshme në përfitimin e fondeve. Fakulteti i Shkencave Politike Juridike absolutisht i suksesshëm. Sot që flasim në këto 2-3 vite të fundit ka pasur të paktën 1 milion euro projekte të fituara nga fakulteti dhe stafi, nga stafi dhe nga Fakulteti i Shkencave Politike Juridike, që janë projekte në mbështetje të studentëve, janë projekte në mbështetje të zhvillimit të infrastrukturave tona, të blerjes së librave, të krijimit të bibliotekave digjitale, të marrjes së licencave për përdorimin e programeve kompjuterike të veçanta, për ndërtimin e laboratorëve në nivele europiane. Kjo eksperiencë që kemi pasur, ne po edhe universitetin në përgjithësi se realisht kemi qenë dërë më të suksesshëm në Shqipëri, duhet vazhdoj. Universiteti i Durrësit ka të gjitha shanset që të ndërkombëtarizohet dhe që të jetë një qendër realisht e fuqishme e kërkimit shkencor në rajon nëpërmjet projekteve
dhe kërkimit shkencor të aplikuar dhe empirik. Profesor, dhe ka pak më gjërë në rang vëndi. Si pas statistikave të instat, vitin e kaluar, pati një rënje të numrit të studentëve me 3.6%. Në 5 vitet e fundit, kjo rënje ka shënuar 10%. Dhe është trendi në vëndin tonë, për arsye të cilat nuk në ta konë të diskutojmë këtu, se jemi për çështje tjetër, është trendi që në vitet në vazhdim, do ketë gjithnjë e më shumë zbritje ulje të numrit të studentëve. Si të i merë ju këto masa, fatmirësisht, dhe më duhet ta theksoj, ua më dësh më pak e pregura nga rënja studentëve, por po flasim për trendin në tërsi dhe rektori arshëm duhet të parashikoj dhe skenar të tjilë. Pavarësisht që ua më dësh e theksoj për të dytën herë, është më pak e pregura si sa universitetet e tjera në të gjithë vendit. Jo, është e vërtet. UAMD është universiteti dytë më i madh në vend, është universiteti më pak i prekur nga rënja e numrit të studentëve, por kjo nuk do të thotë që nuk jemi të prekur. Ne jemi të prekur dhe trendin po shikojmë. Sot ne jemi në tregun e arsimit të lartë. Ka shumë universitete publike dhe private, të gjithë kërkojnë të kenë student. Ajo çka ne duhet të bëjmë, duhet të jetë një veprim multidimensional në disa drejtime. E para, kartvizita më e madhe, më e mirë dhe më e madhe, universitetit Durrësit janë vetë studentët tanë. Prandaj, ajo që ka thashë më përpare, rivitalizimi jetës studentore duhet jetë prioritet. Qoftë me iniciativat tona, qoftë me iniciativat e tyre, qoftë me akordimin e një buxheti specifik studentëve tanë. Pika tjetër e dytë duhet jetë, ne duhet të rishikojmë kurrikulat tona bazuar në kërkesat që ka tregu i punës. Studentët duhet ta kuptojnë që me diplomën e UAMD-s e kanë të sigurt vendin e punës. Dhe në këtë drejtim ne do bashkëpunojmë fort me stakeholdersat privat dhe publik për t'i garantuar studentëve qasje në praktikat mësimore pranë institucioneve të tyre ose pranë organizatave të tyre. Dhe në këtë mënyrë ne i afrojmë ata me tregun e punës, dhe i bëjmë ata pothuajse gati që në përfundim të studimeve të tyre të përqafohen në ato institucione ku kanë bërë praktikat e tyre mësimore. Ndërkombëtarizimi, diplomat e dyfishta, janë për tregun ndërkombëtar të punës, të përgatisim student që të përballen edhe me tregun ndërkombëtar. Dhe kjo është një pikë forte e UAMD-s. Daj dhe unë thash që ne kemi të gjitha shanset që të gjithë universitetin ta kthejmë në një universitet të ndërkombëtarizuar dhe të jemi i vetmi në Shqipëri që t'i ketë pothuajse të gjitha programet e veta të formësuara në mënyrë të diplomave të dyfishta ose të përbashkëta. Profesor, faleminderit që shpalosë programin tuaj. Tani vim në një pikë që unë do ju kërkoja një mesazh të qartë për te diskursit garës, si individ, si profesor, që keni respekt për stafin, që doni studentët, dhe doni më të mirën për UAMD-n. Jepi një mesazh të sinqert për 18.000 studentët e UAMD-s, për 310 pedagogët, qytetarët e Durrësit dhe familjarët e Durrësit. Faleminderit bien një herë për këtë mundësi. Si duhet ju përtojnë ju me 21 qëshorë. Po, shumë faleminderit që më dhe këtë mundësi. Të dashur student, të dashur kolegë, në 8 vite, në detyrën e dekanit Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike, ne jemi hasur me sfida të mëdha që nga pandemia, nga tërmeti, probleme të tjera, të forta, por gjithmonë në frymën e bashkëpunimit me stafin dhe me studentët, ne kemi arritur që të jemi të suksesshëm. Suksesi që kam pasur në drejtimin e Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike, në marrëdhëniet me stafin dhe në marrëdhëniet me studentët tan, është garanci për një 4-vjeçar të ardhshëm suksesi për të gjithë ne së bashku. Ndaj, juftoj që me 21 qershor të votoni kandidaturën time si rektor i Universitetit të Durrësit. Ju faleminderit. Faleminderit, profesor. Faleminderit që na ndoqët në Flasim Hapur në Durrës Lajmë. Do të takohemi sërish duke folur, sërish hapur me kandidatin e radhës. Miru takofshit.